15 minuta mas hyrjes Luizit, u bo e mundshme që prej frikës tina mu tregu kush është i guximshëm, kush është tradhtar. Se mirë ju tha Luizi. Tha qysh më rënë që tash erdha, tha ju po më thoni me nejt unë në shtëpi, tha knena ta që keni bo shoqnime ta po doni me qit prej ashtu kush është aty Mateo, Mali, Baby G, nëse s'më kujtohen gjithë ranë që shpëtun Briken edhe Mirin. Po, a një të kuptu qysh kur je lojtar i dobët sa shpejt qet knockout frika qysh po dal në publik. Nuk ka frikë qysh po dal në publik. Ti ose je real dhe lojtar dhe lun fuqishëm, ose nuk lun fare. Unë s'po them që Luizi është i dobët. Po ti dush me kun në gjendje me lujtë edhe kundër Luizit, nëse don me kallzu veten. Për nush, nëse si je në gjendje, kërkush s'po thotë që ki me fitu luftën me ta. Po nëse si je në gjendje me lujtë kundër tina, atëherë si je në gjendje as kundër asnjëri se vjen një si Luizi dhe thot pse u bonë tradhtar.